Ana është e shturur, e përdal. Goj pa fund në përposhtat, muret, udhët, pemët, avurit. Ku t'i fshehësh veshët? Si të mbledhësh pasqyrën e thyer të Anës në një cop guri prej fjale. Ana është e shturur, e shkrehur, that ju. Ato, rimedjen, bën jetë nate në pub, vesh fundet të shkurtër, fustane alla soj, nxjerr kofshët, shpinën, tund vithet, gjilëshuar balzon, e përdridhet si t'jetë në shtrat, si flaka që i qepet drureve të thatë, e ovalet, digjet, e djegë dhe të tjerët. Dhe shtatin në fijet e dritës end shkel mbi nota muzike. Në forma tingulli shtjell veten. Është dritë që skapet. Dhe e di se mbjell neps. E mu për këtë mbulohet me nezë me sharje, prej robësh që mbrëmja të vegjël i gjen. E shturur vërtet, por ma vini veshin mirë. Është e bukur si kënga. Si kënga që e këndonte dikur në fëmirinë e saj. Duke u hedhur me një këmbë e duke thirrur lirin e pafund, e gëzimin pa e fshehur vetveten. Është ai gërsheti çapkan që hidhet e dridhet mbi supet çupoline, por që për herë pret dorën e djalit të ëndrës. Ta prek, ta shpleks, të luaj me të, e të sillet, e të hidhet rreth zjarrit të moshës, ta ndjek qërë në fill të pafundit zemër verbër. Mos harroni, është Thurim Ylberi në qiejt e vrarët me shi. Lakimet e saj janë penelatët të duarve të ati që evën solli dikur t'i zbuste shpirtin një burri. Jepni e merrni pak dritë, pak gëzim në këtë udhë të pak që fat keni pasur të kini. Ana, nuk është për vetë se ovaliteti i çmendur e i bukur i botës që nga dita e parë e krijimit. Ajo i prishe i ndëron stinët për ditë, se shihni? Ajo i nxjerr botës gjuhën e tallet me normat, moralin, pragjet, kufit, që mjekrat e kokat e thinjura, thurin e netësh ngren dërmuar nga pamundësia e mishit. E shturur, thoni. E shturur, por në qoftë shturja kështu. U shtursh edhe unë në botë, u shtursh edhe ti, si ajo, e si unë.